Shumë njerëz i njohin bluën dhe të bardhën si ngjyrat ikonike të Greqisë. Këto janë ngjyrat e flamurit. Ato janë gjithashtu ngjyrat e dritës së detit dhe qiellit, të cilat janë sinonim i mesdheut të bukur. Megjithatë, në ishull, ngjyrat karakteristike të shtëpisë blu dhe të bardhë nuk bazohen në simbolikën e ngjyrave brenda Greqisë. Në fakt, ka disa arsye pas këtij tipari ikonik të arkitekturës ishullore greke. Shumë shtëpi në ishull, si Mykonos, Santorini, Paros dhe Naxos, ishin ndërtuar fillimisht prej guri. Ky ishte një vendim praktik pasi druri nuk ishte i lehtë për të gjetur në ishull shkëmbor të Egjeut. Megjithatë, terreni shkëmbor është me ngjyrë më të errët. Ky ishte një problem gjatë verës greke me diell. Drita e diellit që godet shtëpitë do të përfshihej nga guri i errët, duke bërë mbretësinë padurueshme të nxehtë. Prandaj banorët filluan të lyejnë gurët me ngjyrë të bardhë për të ftohur hapësirat e brendshme. Procesi ishte i suksesshëm, duke rezultuar në shtëpi më të freskëta dhe më të rehatshme në ishull. Në vitin 1938, një urdhër kombëtar vendosi që shtëpitë e ishullit të lyeshin blu dhe të bardhë. Në atë kohë Greqia vuante nga një epidemi kohore gjatë diktaturës së Metaksas. Dhe përpjekje për të frenuar sëmundjen, ai urdhëroi qytetarët që të lyejnë shtëpitë e tyre. Kjo mund të tingëllojë çuditshme sot, por gëlqëria përdoret për të lyer shtëpitë përmbante gur gëlqëror. Qytetarët e Greqisë lyejnë në këtë mënyrë shtëpitë e tyre për t'i dezinfektuar dhe për të reduktuar përhapjen e kolerës. Edhe pse bluja është ngjyra më e zakonshme për dyert dhe dritaret, nuk është e vetmja. Në fakt, nëse ecin edhe për shumë prej ishujve do vinë rreth thekse të sukuqes, jeshiles dhe kafes përveç bluz. Gjithçka varet nga çmimi. Peshqetarët dhe marinarët e tjerë lyejnë dritaret dhe dyert e tyre me atë që kishte mbetur pas lirisë varkave të tyre. Për shkak të përbërësve të saj, bluja ishte zakonisht ngjyra më e lirë në dispozicion. Bukuria e ngjyrave të shtëpive ishullore greke u bë detyrueshme gjatë diktaturës ushtarake që mori pushtetin në Greqi në vitin 1967. Regjimi besonte se këto ngjyra do të frymëzonin patriotizmin dhe do pasironin nacionalizmin grek. Më në fund, në vitin 1974, u miratua një ligj që detyronte lyrën e shtëpive të ishullit grek në blu dhe të bardhë. Edhe pse këto rregulla tani janë zbutur, ngjyrat e kaltere të bardhë të ishullit grek janë bërë një joshje e madhe për turistët. Prandaj shumë banorë të ishullit ende lyejnë shtëpitë e tyre me këto ngjyra. Në thelb, për arsye praktike, ata filluan të përdorin këto ngjyra, dhe sepse ato janë të mira për turizmin.